Një 42 vjeçar i kërkuar për tentativë vrasje dhe armbajtje pa leje është vënë në pranga në Kurbin. Operacioni koduar Mamurasi u finalizua mbrëmjen e së mërkurës nga policia e Kurbinit në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës. Në kushte të larta sigurie dhe fal ndërhyrjes profesionale, u bë kapja dhe prangosja shtetasit Bardhok Ndoka, 42 vjeç, banues në Kurbin. Për këtë shtetas, gjykata rrethi gjyqësor Kurbin ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, vrasje me dashje, mbetur në tentative, kryer në bashkëpunim dhe armbajtja pa leje. Me datë 29.4.2020 në Mamurras në bashkëpunim me një shtetas tjetër, 42 vjeçari Ndoka ka qelluar me armë zjarri në drejtim të një mjeti tip BMW me drejtues shtetasin KNSH. Gjithashtu në Kurbin është arrestuar nga policia dhe një 26 vjeçar, pasi është vetplagosur në këmp me pistolet që mbante pa leje në banesën e tij.